Treva të humbura të Shqipërisë, në gjarje historike dhe hrë e pasojat e sotme Shqipëria, një vend me një histori të pasur dhe kulturore të shkëlqyrë, ka përjetuar shumë në gjarje dhe për ipeci për gjatë shekujve të saj. Një aspekt i tili historisë është humbja e trevave, që janë pjesë të tokave të këti vendi që sot janë jashë kufive zyrtarë të Shqipërisë. Treva të tila kanë një thelbësi të veçantë historike dhe kulturore dhe janë të lidhura angush me identitetin sh Në këtë artikull do të eksplorojmë disa prej trevave të humbura të Shqipëris, datat e tyre të humbjes dhe arsyet pse u lanë jashë kufive zyrtar shqiptar. 1. Trevat e humbura të Shqipëris, qamëria, 1913. Një nga trevat më të njohura të humbura të Shqipërisë është Çamëria, një rajon me një popullsi të pasur kulturor dhe historik, e cila ndodhet në juglindje të Shqipërisë. Në vitin 1913 pas luftës së Balkanit, pjesa më e madhe e qamëris u mor nga Greqia. Kjo humbje e madhe territoriale soli një shqetsim të vazhdueshëm për komunitetin qamë dhe marëdhënjet me Greqin janë mbetur të ngarkuara për i kohë së humbje së kësaj treve. Dy Trevat e humbura të Shqipëris, Kosova dhe pjesa verjore e Macedonis, 1912-1913, Në vitet 1912-1913, Shqipëria fitoi pavarësinë nga Perandoria Osmane dhe shpalli themelimin e saj si një shtet i pavarur. Megjithatë, disa treva shqiptare, përfshir Kosovën dhe pjesën veriore të Maqedonisë, u përfshin në kufijtë e shteteve të tjera të reja, si Serbia dhe Maqedonia. Kjo ndodhi si rezultat i marrveshjes së Londrës dhe Këshillit të Ambasadorëve. Këto treva janë përbërë gjithë e më shumë një shqetsim dhe sfit për Shqipërinë dhe kanë pasur ndikim të rëndësishëm në politikën dhe njarjet në rajonin Balkani. 3. Tre, treva të humbura të Shqipëris, Presheva, Bujanoci dhe Medvegja, 1913 dhe 1927 edhe pse prej Sheva, Bujanovci dhe Medvegja janë teritore që janë jash kufive zyrtar shqiptar, ata kanë një popull si shqiptare të ndjeshme dhe kanë qenë të lidhur angusht me Shqipërinë në përmjet historisë, kulturës dhe gjuës. Këto treva u larguan nga Shqipëria në vitin 1913 pas luftës së Balkanit dhe më pas në vitin 1927 u përfshin në Serbinë socialiste pas një marveshje të ndërmjetme kjo të është e ndjeshme dhe ende e diskutueshme për komunitetin shqiptar dhe shqipërin. Arsyet për humbjen e trevave Humbja e trevave të Shqipëris është përbër nga disa arsye komplekse historike dhe politike, përfshirë traktatet e pazakonta të marëvejshjeve ndërkomtare, ndërhyrjen e fuqive të mëdha dhe konfliktet e shekujve të kaluar. Shpeshherë këto procese janë shoqëruar me tensione dhe dhunë, duke lënë pas pasojat e tyre të ndjeshme në komunitetet dhe identitetin shqiptar. Sot, trevat e humbura të Shqipërisë mbeten një çështje e ndjeshme dhe kontroversiale. Në mënyrë që të zhvillohet një zgjidhje e qëndrueshme për këto treva, duhet të përfshihet një diskutim i hapur dhe i drejtë që respekton të drejtën e komuniteteve dhe popullsisë të këtyre trevave për të vendosur për të ardhmen e tyre në përfundim, trevat e humbura të Shqipëris janë një pjesë e thelbësuar e historisë dhe identitetit shqiptar. Ndërsa ndryshimet teritoriale janë gjarje të kaluara, kujtimet dhe pasojat e tyre mbeten të gjalla për shumë shqiptarë sot. Çështja e trevave të humbura do të vazhdojë të jetë një temë e rëndësishme e debatit dhe diplomacisë në rajonin e Ballkanit dhe për Shqipërinë në të ardhmen.